Të veshur me të zeza dhe të maskuar e thin 100 persona unë blodhu në qendrë të Stokolmit për të sulmuar emigrantët e mbëritur në vend. Si pas policis, grupi ka shpërndar mira flet palosje për të bërë thirje për të nëzitur sulmet në aje refugjatve. Dëshmitar të shumë kanë raportuar se agresorët kanë sulmuar ata që besoni se ishin të huaj. Me gjithatë, policia nuk ka konfirmuar e ndje dhunën, por njarja vjen pasi në vendin verior që atë viti 2015 kanë aplikuar për arzil Rreth 163 mijë emigrant, numri më i lartë në Europë llogaritur për frymë. Mediat vendase shkruajnë se të premtën dhe të shtunën u shpërndan fletushka në të gjithë qytetin suedez nën moton mjaft. Ata kërcënonin në këto fletushka se do t'u japin dënimin që meritojnë të gjithë fëmijëve afrikanë verior që lëvizin nëpër rrugë. Mediat vendase kanë publikuar disa materiale filmike të xhiruara të premtën ku forcet policore përleshën me antar të bandos në stacionin qëndror të Stokolmit. Dhjetra persone janë arrestuar për fyrin dhe i forcave të policis dhe prishit të rendit publik. Tensionet janë rritur pas vrasis e 22 vjeqares, punojnë në një qëndrës trejimi për klandestinet, nga një 15 vjeqare emigrant somalezë.